Atomisti nga Kosova, John Nusliu është pranuar në Akademinë e Forcave Ajrore të Shteteve të Bashkuara. Lajmin e ka bërë të titur Instituti Atomi, ku thuhet se ky sukses kulminant i Jonit para së gjithash ishte rezultati i potencialit intelektual punës dhe përkushtimit të tij. Veç këtyre, ky sukses do të jetë shumë i vështirë pa përkrahjen dhe investimin e vazhdueshëm të familjes, shkollës, mësimdhënësve, individëve, organizatave të ndryshme, thuhet në njoftimin e tyre në Facebook. Akademia e Forcave Ajrore të Shteteve të Bashkuara është një akademi e shërbimit ushtarak që ndodhet në Colorado Springs dhe ofron edukim universitar të oficerëve për forcat ajrore. Akademia është e njohur për programet e saj rigoroze akademike dhe ka një mision unik, pasi ofron një edukim specializuar për oficerët e arshëm të forcave ajrore. Kjo akademi është një nga institucionet dhe më prestigjioze dhe më të njohura të këtij lloji në botë. Prandaj Instituti Atomi u shpreh mirënjohje dhe falënderim gjithë atyre që kanë kontribuar në realizimin e potencialit të Jonit dhe arritjen e këtij suksesi të jashtëzakonshëm nga ana e tij. Instituti Atomi uron Jonit shumë suksese gjatë akademisë dhe karrierë profesionale të shkëlqyeshme në të ardhmen në Shba-Së.